Mitrovicës në periferi tashmë i ështuar edhe një vend atraktiv. Është kjo hapësirë që tashmë ka filluar të vizitohet nga qytetarët. Për të gjithë qytetarët e Mitrovicës, por edhe të qyteteve të tjera të Kosovës, të cilët dëshirojnë të freskohen në këto ditë nxehta gjatë javës, por edhe gjatë vikendit, tashmë për ta është krijuar një mundësi e mirë këtu në qytetin e Mitrovicës me hapjen dhe krijimin e kësaj plazhe artificiale. Të rinjët e reja, fëmijët e rritur, e zgjodhen këtë hapësirë për t'u freskuar. Jo ndë mungesa, ama në përgjithësi është shumë a mirë që shukon për para këtu, kon krejt natyru, kon këtë thera, këtë mal. Mua plazhi për më pëlqen shumë, se dë është tira e por që ka marë. Shumë bukur e ka rregullu me ti se duhet edhe disa investime me bu me kone dhe ma bukur. Një, deri diko, po presu ma lodi shka ma mirë, dhe sa në shmira pet është. Për rini i pak, bile mu, s'po kena kusht e diku tjetër bile që du. E qëllu me është gran, po lohë njerëzit po knaqu, vese me komu më ribojt njerëzit, mos me gjumë betorina, për ndryshe është fantazi. Po, mirë, më ndër. Shumë mirë. Pëlqen shumë. Kishte edhe vizitorë që kishin ardhur nga diaspora. Valla shumë, sot para e që po dalëm, kështë jasë në Gjermani s'kena po halo, valla shumë mirë i ka ndrejshë, smia po knoqen. Shumë veni mirë, shumë i qitë, të mund për familje me dalë, edhe në gatë. I tër projekti për këtë hapësirë freskimi ka kushtuar mbi 3 milion euro. Gjatësia tina është 1.2 km, gjatësia është me gjatë, me zgjona është dukun afer 65 metra, thëllësia do tjetë 2.5-3 metra thëllësi, do të ketë për rësoj edhe levizjet të njerëzve të cilat janë me trotuar, do të jetë me dy parë ndryqime, edhe do të jetë edhe disa ulës atje, do të jenë 1200 trupa dekorus në atë pjesë të liçenit, do të jenë tri plazha, edhe pjesa e dytë për fëmijë, edhe do të jetë liçej. Si pas kryetarit të Mitrovicës Agim Batirit, e tër puna pritet të përfundoj muajin e ardhshëm. Ndërkohë në Mitrovicë po vazhdon rregullimi i urës së ibrit. Po ka fillu, bukur mirë, më ndërtu, po të shohim tash, apo lirohet ta që u bota. Kam bërë investime, po kam bërë lasht, që të shurë, në ta në qështë. Edhe sheshi i qytetit të Mitrovicës po merë një pamje tjetër. Qytetarët shpresojnë të krijohen edhe rrethana për levizje të lirë. Jo më pëlqen kret, kreti kam bërë bukur e mirë, ma bukur s'ka. Më rregullu, pa duhet me levizjet tona ane. Se është problemi do në divizia lire qytetarën në pjesën veriore. Albanci i Serbi. Shqiptarët dhe Serbe duhet të jetojnë në Kosovë, si që kanë jetuar para vitit 1999, të punojnë bashkarisht, të kenë demokraci dhe paqe. Nuk është me rëndësi se kush do të qeverisë, me rëndësi është që popullit të bashkëpunojnë. Të investu shumë, dhe me thonë, liçena atje, sheshi po shihet, palestra sportive është rinovu, dhe me thonën. Edhe në urën bilumin Iber dhe në shëtitorën e qytetit u bën investime mjaft të mëdha. Duke falendëruar Bashkimin Evropian, ne 1.2 milion ka kushtuar ura. Tatë kemi një urë krejtësisht tjetër, të ju përshini dhe me lula, me një standard shumë evropian. E kemi bërë shëtitorën njështë dhe konë është të mirë, cilë ka kushtu 2.8 milion euro. Janë edhe vendet për më ushtrua, edhe karate, edhe boksë, edhe gjithë. Tani për tani nuk dihet me saktësi se kur do të kryen punët në urën bilumin Iber.